Presidenti Rus Vladimir Putin ka vendosur të akmerret ndaj perëndimit duke tentuar të fusë në kaos SBA-t dhe vendet e BE-s. Presidenti Rus ka firmosur dekretin e shumë përfolur për shitjen e gazit në rubla. Deri më tani ai shitej në euro dhe dollar, por Putin ka vendosur të ndryshojë lojën me qëllim që të ndalet zhvlerësimi i monedhës ruse. Por kjo skem pritet të sjellë goditje shumë të madhe në ekonominë botërore. Sanksionet ndaj Moskës janë kundër të drejtës sonë për liri dhe pavarësi, kundër të drejtës për të qenë Rusi. Ne nuk duam të sakrifikojmë vlerat tona, e nisi fjalimin ai. Ai kërkoi nga të gjitha vendet që blejnë gaz në Rusi që të hapin llogari bankare në rubla, pasi duke filluar nga nesër nuk do të ketë asnjë shitje në dollar dhe euro. Kontratat e ekzistuese të furnizimit me gaz do të ndërpriten nëse blerësit nga vendet armiqësore nuk përmbushin kushtet e reja të pagesës. Shtetet e Bashkuara po përpiqen të na fajsojnë për gabimet e tyre në politikën ekonomike, tha ai. Sipas presidentit rus, SBA po mundohet të bindë Europën që të blejë gaz në saj shumë herë më shtrenjtë se në Rusi. Por ky vendim duket se ka alarmuar shumë shtete, sidomos Gjermaninë dhe Francën. Ministri gjerman i ekonomisë Robert Habeck dhe ai francez Bruno Le Maire kanë pasur një takim urgjent ku do të ketë një koordinim mes tyre pas kësaj lëvizje të Moskës. Ne jemi të vendosur të mbrojmë bizneset. Në asnjë rrethan nuk do të pranojmë të paguajmë për gazin në monedha të tjera, shpjegoi Le Maire. Ndërsa ministri gjerman tha se nuk do të lejojë që të shantazhohen nga Putini. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.